Betejë është ashpër, sigurisht, hajdutët që vjedhin nga mëngjezi në darkë, nuk mund të ndalen, nuk ngopen, e kanë mendin vetëm tek vjedhja dhe do mbrojnë vjedhët e tyre. Përplasje dhe debatet e ashpra pritet të zhvillohen në seancën e ardhshme plenare, ku do të diskutohet dhe votohet buxheti i shtetit. Këtë e paralajmëroi ish-kryeministri Berisha gjatë mbledhjes me grupin parlamentar, ku lajmëroi se PD do të dorëzojë në kuvend 23 amendamente, të cilat sipas tij do të përmbysin buxhetin e socialistëve dhe do ta kthejë atë nga një buxhet abuziv në një buxhet për shqiptarët. Kërkohet një rritje 25% e rrogave dhe pensionet. Një rritje shumë ndjeshme e tyre, janë përparsue bugjeti për arsimin, i cili përsëri është diskriminuar, është përparsuar bugjeti për shtetësin, ka disa amandamente që ne mbështesim plotësisht, si që janë ulja të vëshës në 6% për energjinë elektrike, për ushqimet, barazimit të vëshës në produktet bujësore, heqja e aksizës gazit, votim elektronik në bashkinë e Durrësit dhe të Elbasanit, një amandament që duhet të përballoj buxhetin. Duke përsëritur akuzat ndaj Edi Ramës dhe Lulzim Bashës për portin e Durrësit, Berisha tha se PD do të depozitojë në parlament nismën ligjore për ngritjen e një komisioni parlamentar që do të hetoj projektin e portit të Durrësit, Sarandës dhe Vlorës. Edi Rama shkriu aksionet dhe me ish kreu në opozitës, për t'i bërë gjëmen shqiptarve dhe pluralizmit politik. Ky faktikisht po i heq Shqipëris ato që ja ka pas në shekut. Po kushdo që lexon, Durrësi, a e dini që është fillimi nga dishulli rrugës Egnatia, dhe ky tani do t'a shtroj në portin Rama Alabar. Akuzat e Berishës vazhduan edhe për përmbytjet në vend, a i akuzoi kesh dhe qeverin shqiptare, se kanë kesh menaxhuar dhe vjedhur sistemin energjetik. Kreu i PD tha se qeveria duhet të dëmshpërblej familjet e përmbytura. Mbajten të mbushur liqenin e Komanit dhe nuk prodhonin energji, hapin portat në një masë të caktuar pa prodhuar energji. Ditët që mund të prodhonin energji, këta blinin energji me një çmim 230 euro megavatin në një kohë kur sot e shesin me 77 euro megavatin. Sali Berisha kërkoi që kesh të ketë një buxhet të veçantë prej 15 milion eurosh, të cilin ta përdorë sa herë shkakton përmbytje si pasojë e hapjeve të digave.